Pyetja juaj, a ka ndi Muhamedi alayhis salam dhimbjeve, a është ndi i sikletosur kur e ka pranuar Kur'anin, respektivisht kur e ka kumtu, kur u a ka përcjell? Po, se këtu mënyrë specifike këtë po, për këtë, po. nga se është një çështje tjetër e, si ka reaguar dhe cila ka qenë gjendja shpirtërore dhe emocionale e Muhamedit alayhis salam kur e ka pranuar kur ka pranuar Kur'anin. Kjo është çështje tjetër, që sigurisht ndonjëherë po. do ta shpjegojmë dhe o xhallahu të nderuar e ka shpjeguar, po, Po ne po na intereson Cili është kuptimi i kësaj që Allahu po thotë, ne ty ta zbritëm librin dhe ti nuk duhesh të ndihesh ti nuk duhesh të ndihesh i sikletosur dhe nuk duhesh me ndi vujtje dhe mundim gjatë kuptimit të tij. Kjo ka dy gjëra me rëndësi. E para është të vërtet që në kuptimin e e e, e përvetëm në raport me oh. Muhamedit alayhis i dërguari Allahut për shkak se ka kuptuar zakonisht, peshën dhe rëndësinë e madhe të thirrjes, të kumtimit, të bartjes së misionit po. i dërguari është shqetësu. Gjithmonë se apo e bart dhe apo e kumton ashtu si duhet emanetin. Po. Pastaj është shqetësu sa njerëzit po e pranojnë dhe po e Sigure. mirpresin. Po. Është shqetësu. Prandaj Allahu te bareku ata në radh par ka dashur me jep një suport dhe një mbështetje të, të dërguarit, sikur Allahu i ka thonë ti në rrugë të mirë ti je korrekt, ti je duke e kry misionin tën. Pa marr parasysh sa ata po e mirpresin dhe po i përgjigjen kësaj kumtese. Kjo është e para. Po. E dyta, nëse eventualisht e, e Resuli ynë alayhi salatu në këtë rast, mirë po, kjo nuk ka të bën me të, po ka të bën me ne. Po. Nëse eventualisht një njeri ka dhimbje në kuptimin figurativ, ndihet i shqetësuar, ndihet i lodhur, i mungon rehatia dhe harmonia, lumturia dhe gëzimi dhe hareja, po. bëhu i bindur armen se ai i cili i çaset dhe e lidh veten me Kur'anin dhe mësimet e tij, ai do të do të qetësohet. Shpirti i tij nuk do të ndihet më i trishtuar. Ai do të mbushet plot harmoni e gëzim, lumturi e rahati. Nuk ka vend trishtimi në një zemër e cila ushqehet në vazhdimsi me dritën dhe udhëzimet e Kur'anit. E pastaj Allah u thot, "Litun dhirabihi Kur'anin kët libër, ta kemi zbrit që ti, ti paralajbron të gjithë ata, u dhikra lil mu'minin, ndërsa në kuptimin më të ngoshtë Kurani në raport me besimtarët është gjithnjë një, një këshill shumë e rëndësishme dhe e fuqishme që Kur'ani gjithmonë e ka këtë rol dhe e ka këtë fuqi në raport me besimtarët, nga se është këshill e dobishme dhe përkujtues i fuqishëm.